që Radio Sendi kom nuk duhet bashkise, ta shofira që po më ndrojnë kanalet e... Kanë më të më të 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 Me Artonin, me ty, vazhdojmë me Drinin, e qështu edhe shkojtita. Po më djanë mirë, dhe neve valla ju nga bëni klumëtor edhe... A pëshet që me njerë e di sakt kur nuk ta dëgjoj zonin, e kom dëgjun i dit të Edita që këtir, të shmirë, më rëndësi kjo ko ka mirë, veç që ka që dëgja me Edit. Edhe që Radio Sen e kom nuk të i paski, se të shofira që e përmindrojnë ka një allë të... Ka një më të Moni thuj se keni pun me Donikan Masane. Jo, ja kom një pashkijit, dhe ta shkanë qova po nguhet i duke. Bravo, bre, bravo, këzem. Për qafi shumë të dhe pak bosh gati, derin fund mujt Kimunisa, po? A, me 29, kisnet. Me 29. Me zi po presim me dëgju për rutimin tënd, dhe uroj që keni me kalu sa ma mirë që është e mundor. Jemi në nënvajnë në ju, në stokinu. Për qafi shumë, të fala familjes, këzem. Tëng, tëng. Nga Gjakova, cili është qyteti tjetër? Komuna tjetër që do të na tregoj se çka e ka bot lumë tërsot. Ku po shkojmë? Alo! Alo, përshëndetje. O, përshëndetje Chicago! Përshëndetje Prishtina, Kosovo. Si je i lirë? Mirë, mirë, jo. Edhe si na shumë mirë. Qysh e startove ditën? Halo, vetë sa qova, startë për... Mirë më gjese. Po më gati për fanderit, a juve. Po më gati për punë. Atë pret një ditë e ronë sot? Jo, jo. Sot një ditë shumë e letë. Unë sa mirë. Kryesisht ditat e të hënave, di me konë matë ngarku me punë e gjithë që ka tjetër, po te sot e paske easy peasy. Sot easy e shumë. A, një po më janë mirë. Qëka të ka botë lumë të rosa është haloherët me tonë, sepse ti sa po ju zhu? Haloherët. Haloherët, kur do është emisioni i natës, të na ju ka zëshë e më ka botë lumë. A, një theri sonë të dhe të regoj unë e dhe gjaj. Të regojmë që është koha në Chicago. Ftoftë, jo, va që shkoj akon mirë, shkoj jo vë shumë ftoftë. Hajde, uroj që qaj ftoftë i s'ka me në ardhë këto, por... Jo, i shoma. Të presim, urojmë që gjatë verës kime në ardhë. Po, kësmet. Të presim, këto më bashkë me familje. Për qafim e kinga Prishtina. Jo, fandet, jo, për... Tung, tung. Nga Chicago, po vazhdojmë për... Alo, përshëndetje. Përshëndetja. Lipjani, po si është Lipjani sot? Mirë, super. Qysh je ti? Edhe ma mirë. Edhe ma mirë se Lipjani. Gjith. Bravo, bre. Qka të ka bu sot lumë tërë? Edita Doli. Qka ka bu Edita Doli sot për me të votë lumë tërë ty? Mishë ka jene dhe shumë e thonë, me shtopë e kri. Të rëgohëm ku jetë qëtash? Jo në Ferizaj. Në Ferizaj. Me punë? Agent? Me punë, po. Nësua e krynë punën? Në katër. Ani, shpejt, edhe dy orë, ma pak si dy orë të paska meta dhe e ce. O, ma e përna i që një ditën sa hura përra. Falim djerit shumë, shumë falim djerit edhe ju neve. Po të përqafi, ditë mbarë, tong tong.